Pa që të melodi, që të kam, be, çka dush bëj be, gjak teme më me të bo be. Në qatë moment që Eduard Kuqi del për që ti formatit, puna që ati njerit, që e ko me do me mu bashkë me ambulancë. Kam ju për tha, një ka një, dyve, treve, krejtve, dyve, s'tha dyve. Nëse produksioni nuk bjen zarf, edhe konsideron që kjo s'është kërcënim, që në tri video tjera më sfidu të më thanë s'është kërcënim, është në stazat lojës. Nëse një person deklaron që unë ta e besën e pasha qitë kung, ka me dalë qaj me ambulancë për jashtë. Me ambulancë për jashtë nuk del njeri shnosh, as njeri që se ki nguc, as që se ki re, as që se ki ty naj dora naj kom, as që se ki ngjitë për fyte. Nëse produksioni për hirë, ku me dit naj para, naj pagesë të madhe të Edit, naj dreshje marrë vesh, nuk bjen zarf të zi, për Edin sonte është dështim total. Jo, po është 28 nëntori, s'bën bash, jo është 28 nëntori, do të mi kallëzu që në shqiptar, s'ka me dal shqiptar me ambulanca në veti pi shtëpias. Kjo është loj, sta ban del vet, jo ambulanca me qitë pi aty. Nuk duhet ambulanca me qitë pi shtëpia.